Mungesa e autoriteteve vendore në këtë periud post gjedhore, po shfrydzojt masivisht për ndërtimet paleje. Katet, godinat shtes dhe ndërtimet e tjera të palishme nuk kanë kursyra zonat e trashëgimis kulturore në Gjirokastër. Specialistët e monumenteve denoncojnë njësër rast është ndodhur akot fundit, pasi strukturat e bashkis nuk ishin mandatuar. Muaj fundit, muaj elektoral për, për këtë fushat për zjedhje lokale, ndodhi një furin dërtime shpaleje, ndodhi një tjetërsim ditën me dhe i vlerave unikale, shkatrim i monumenteve të kategorisë së parë në të tërë qytetin, në tërë zonën historike. Ndërtimet paleje më të mëdha po bëhen në lagjën Palorto, e njohur për vlerat historike dhe unikale të shtëpive karakteristike. Si pas specialistve, këto ndërryrje i kalojnë edhe ato të ndodhura në vitet 90-97. Ata theksojnë se vjetra ndërtime kanë birë në zonat muzeale të gjirokastrës gjatë fushatës elektorale, por edhe pas gjedjeve. Të gjitha ndërtimet paleje janë evidentuar në qëndër në historike, edhe me gjërë dhe në zonën e mbrojtur, dhe në rezulton që që nga viti 1990 dhe në vitin që jemi, janë edhe 285 nërtime paleje. Grupe të posash pune janë ngritur për verifikimin e nërtimeve paleje në Gjirokastër, Pas konstituimi të kshilit bashkjak dhe mandatimi të kry bashkjakut flamur bime, priten masa dhe pezullimi punimeve.